Këto tabela janë vendosur vetëm pas aksidentit që i mori jetën dy personave në qarë, në fshatin me të njëjtin emër në firë. Mungesa e sinjalistikës, barrierave mbrojtëse, shpesh edhe lëvizja te normave të shpejtësisë ka bërë që në këtë kanal të përfundojnë shumë automjete. Aksidenti i fundit shënoi dy viktima, e ndërsa banorët e zonës kërkojnë ndërhyrje të menjëhershme, pasi rrezikshmëria është e madhe. Shumë e rrezikshme kjo rrugë këtu. Sidomos me harë njerëz, shumë fare rrezikshme. Pse? Njerëz bien në krahët më rrugës, njerëz bien këtë, s'ka tabela, s'ka një azia, ja, ju shkoni edhe vetë, s'ka një stop, një gjë. Duhet vën tabela, duhet vën mbrojtëse janë rrugës, duhet s'ka azia këtu, ja, s'ka asnjë tabelë, nuk ka asnjë mbrojtëse, azia s'ka. Duhet vën mbrojtëse, tabelat. Është bërë dhe kjo bypassi ose unazi e vogël këtu, po nuk janë vënë pritat te kjo kthes. Nuk ka dhe sinjalistikën. Që do të ketë sinjalistikë që ta shikojnë shoferët nga përpara kur vinë. E dëgjojmë dhe diet edhe na erdhi shumë keq për atë çiftin që ndodhi. Lëvizni shpesh këtu? Unë lëviz shpesh në këtë rrugë. Po unë e di këtë rrugë, e njoh dhe e si avash. Për një që lëviz për herë të parë, sa e frikshme është? E frikshme është. Shumë gjuna që të bjerë makinat aty. Ka rënë jo një, po 20 makina. Për qa për 5 sinjalistika që janë ato, që të bjerë i shoferi aty është gjuna. Tu ka rënë çdo ditë, ka pasur rasti ka rënë 2 makina ditë, i ka parur me sytë mi, jo qa më thonë. Edhe si përfundim, këta u kujtuan tani që rënë 2 veta që u bytën, 2 veta, që ja, a i rënë mes ditës, tu ka rënë natën, kështë sa i kam parur me sytë mi. Tabelat janë vënë vetëm tani që ndodhi aksidenti. Tani tabelat janë vetëm tani që ndodhi aksidenti, se kjo po bën, kjo po bën rreth 6 muaj që gjatë që kur mbaroi ato strada që u fut në funksionim, u fut edhe kjo gjatë këtu. Po këtu të paktën duhet të kishte kufizim shpejtësia ti e matan. Sipas vet banorëve, më shumë se 20 makina kanë përfunduar në këtë kanale. Në disa raste ka pasur edhe të dëmtuar e viktima. Ndërkohë që mungesa e sinjalistikës është bërë prezente shpesh herë. Tabelat janë vënë vetëm pas aksidentit, ndërsa ende nuk dihet nëse do të ketë bariera mbrojtëse e të tjera sinjale orientuese për të evituar aksidentet në të ardhmen.